Përfaqësues të biznesit të vogël dhe të mesëm në qytetin e Pogradecit protestuan sot para bashkisë për atë që ata cilësojnë si pesëfishim të taksave vendore, por kundërshtimi i tyre ndaj taksave ka degeneruar në dhunë, pasi protestuesit kanë hyrë me forcë në mjediset e kësaj bashkie. Por asnjë prej zyrtarëve të bashkisë nuk ka dalë për t'i kontaktuar ata. Protestuesit kanë hapur dyert me forcë, duke hyrë në hallin e ndërtesës, prej nga ku janë nxjerrë jashtë nga policia bashkiake dhe ajo e rendit që kanë mundur të normalizojnë situatën. Këti populli po i ngjan si ai që tha Bir Selmani nenës këtë çaj më parë. Kërkojnë gjelbrimin. Gjelbrim këtu ka vetëm rruga 1 majt. Ndriçim ka vetëm rruga 1 majt, taksa e varreve. Për mbajtjen e varreve. Varri në babait tim ja kanë bler 500.000 lekë truallin atje. 1.200.000 i kanë për varrin, 100 i kanë për thurjen, kjo bashkia që dhe këtë taksën vendore, nuk e di unë. Qar i ka quar uj babajt atje, i ka quar në kuror me lule, i kanë bjell lule për qarkatia. Taksa vendore viret në uji, si ka mundësi? Në asnjë vend të Shqipërisë nuk viret. Taksa vendore, i duen lekati, e po ne shpirtin si a japim. Nga ana tjetër, kryebashkiaku Artan Shkëmbje ka quajtur këtë protestë politike, pasi organizatorët sipas tij janë kryetari degës së PD-s së Pogradecit dhe zyrtarë të tjerë të kësaj force politike. Ai ka shtuar gjithashtu se nuk ka asnjë rritje taksash dhe se po punohet me të njëjtin nivel taksash që nga viti 2006. Gjithkush që manipulon 30 apo 40 apo 50 vet nga biznesi i vogël për arsye politike, nuk bën gjë tjetër vetëm se tregon që janë në një minorancë të theksuar, sepse 1200 biznese që ka Pogradeci sigurisht që nuk përfaqësohen as nga 30 as nga 40 veta që protestojnë përpara bashkisë. Protesta e përfaqësuesve të biznesit në Pogradec ka zgjatur për gati një orë, ndërkohë që tregtarët kanë paralajmëruar vijimsinë e protestave edhe në ditët në vijim, nëse do të ketë sipas tyre rritje të taksave të aktivitetit që ata ushtrojnë.